Flitur, na ke lënë pa bukë. E pa bukë. Qa lips marrë ka ka. Do dal jashtë për ty se të kishte të bësh zhurmë se. Ku e ban Për të djali? shqetësim atë vona. Ka bane, si je? Po je se nënë modën na ke lënë pa bukë, na ka bërë sot i rritë. Si është kryeministria? Na E e sa ku kena je, ku je te kryeministria? A ke vazhdu, a mos ke ardhur me fut edhe emrin e farin në dosje? Po. A di da, ma mori mendja, ma mori mendja kryeministër. Po Sam, ku je më për çfarë bona, je mirë. Midis Brukselit. Burri fort. Brukselia. Po. Oho! Oh, po takona rë Oho, me det! A din, Oh, me det! Na ka bërë sot i rritë. a din me lexu, a din me lexu frëngjisht? Po, bah oui, il parle bien français. A? Ku Vetëm s'ke- atë Gushi mos më bje, se po më takove me Gushin bëhet muti rë. Jo, Gucci ti ike prej Spanjë të shë. Frëngjisht, a din me lexu? Prit, oh, prit. Kushi iku? Po Francisë është ajo. Next Kush station iku? Bruxelles, detektiv Kushi Rossieri, iku? Kushi iku për Spanjë? policia Fierit. Po lajmërohet. Ora, ashtu si ndalë qytjara, se mos ta fake. Original A? Po vi tani në Kushi iku Bruxelles. Gushit? Kushi ka i Gushit? Ju bë plani farit. Nuk e di përveç ka po shkon Gucci krejt po ikon. Po pasha Allah, nuk ti ki nesër, ti ki nesër atje ku është, në Paris, ty unë, po vetëm se jam Po, po. ik shpurt të prap ty. Ti kujdes sa i me peron hec. Rob të motrat, pidh motër me marrë mund kush drejt për drejt, s'ka vetëm po merrën kush më pa krave. Ja, më çam. Po kush hapi lojën? Unë s'kam hap gjë lojë. Kush e çoj? Lojën e kam bërë, po në shok, s'kam ndaj. Unë do shok, unë s'kam që me hu, bos sam, unë s'kam pasuri, jo vlla, pasuria ime në që është, shive, Çfarë halla që qa pasuria ime, që që të jonë, që ta edhe 100 e ca, e 1000 e ca euro i kam të zysha, edhe një 300 euro në TikTok, që kjo pasuria ime, s'kam që me hu, fëmijë pas s'kam, kam- gru s'kam, Ja pas kam non marrë bab, zysha, jam su pa mu, 1000 e sa euro. ku shaj erë se na qa dhe bythën e për sa flet. Vazhdo sa më. Po shoj, po më ti fol, po ti sam, unë s'kam që me hu, po vlla, Por s'kam dika as mos shtëpi, pjesë sa ka as tjetë lekë, pasuri, dika as që na gjë. shave kari, s'ka me dhënë lekë, ka me A? ty bythë me Po po të pyes, Na po shave të pyes kari. çfarë halla ke? Jo, halli jam, ashtu a kupton, unë du me kalu mirë, kush mos mbijem qas, unë ja shi motrën bjerë pidh, i kam thënë jetë si pirdhu. Atë Spanjën e djega, e djega edhe këtë Belgjikën, e djegi këtë shtetit i shi motrën pidh. Çka e bëm kam i kasëm, ka i truni. S'm hakoj mu për Po pse Gucci, se e bjen- Gucci sot varikarisë është. Se ju bjen ti njerëzin çaf patra aty kush. Ku i kam ram qaf? Thuj ti mu ku i kam ram qaf? A më kanë që të për ditë me live hub më kanë. Avash, avash, kur hin në live me rasimin e fol për Samin që që ka paguar Ronin, s'ju bjen ty dy personave në qaf? Jo, ka thënë vetë e ka pagu, tha, e ka pagu Sami. Ai tha, që se ka pagu Sami, Sami edhe të përgjigjet, thash me të përgjigjet në tjetër vend, se s'del drejt për drejt. Ai tha, unë s'thash gjë se ka pagu Sami, se ç'punë kam unë me ty, se ty unë të kam thonë që të kam deklaru, ti s'ke deklaru gjë, më ka dhënë 23.000 euro. Mi ke dhënë, vlla, të jam një njofs. Ti ku ke dhënë këtë vëlla lloj varikaristi, paktën mu prej burgut kam dal, faleminderit, zoti ta bë marr, a kupton se i ke dhënë njëri se ka vujt, ka bë 12 vjet burg, i ke dhënë lloj lloj rrepshimash se s'kan bërë një ditë burg. E ta kanë shajt familjen direkt mas një dite. Sa djali mirë je bë? Jo, jam djali mirë, unë zemrën që kam unë, unë ta lej jetën që ty, a kupton mu më dhon, a kupton një gjë më të vogël ta di për njerëz gjithë jetën, me më thon hajde se ja shkojnë e vrit na vriten. Se unë a kupton që shtu kam lej gjithë jetën, a kupton me vujtje do më shkoj gjithë jeta. E kam thonë unë si me lek, si pa lek i njëjti jam, nuk hyp vetë jam shef, unë jam me kam tokë. Unë mund të bëhem miliarder, unë kurrë nuk ja hup respektin njerëzve. Po a din me fol të vërtetën në herë ti? Për qa? Kur fol kështu, a din me fol të vërtetën? Po ma të vërtetë mo, tash ti e kupton vetë burr, se me kanë mos me fol të vërtetën, nuk mos kishin njek njerëz, me kanë mashtrus, dallavere gji, dy fytyrësh. Njerëzit njekin ty që shan, jo Thuj që mu, e për fol qa të vërtetën. dush, unë ta pranoj që tu edhe të mirën edhe të keqen. Unë e pranoj o vlla, unë dem i drejt për drejt, unë ta them po që kjo është edhe pikë muhabeti. Unë me kon s'kisha thonë mi ki thonë 23.000 euro, se kisha unë është vetën, si e kanë të, se i morin paret, edhe bëjnë si pidha nane, i bëjnë shtëpi aty, e ke rresen edhe bëjnë se ku i kanë të vetat, se i di unë këtë muhabetet. Unë thëmë vlla, ma ki blesh atë kerre, kam pritë në Shqipëni. Po pse të dhanë Te ka. ato 20.000 euro? Pse të dhanë ato 20.000? Mi dhe Sa për po respekt, Për s'kam sa dhënë e për ke dhënë, për burgu. sa e ke dhënë 20 sa mijë euro, kot me e ditur. Prej Italie, po ky e dim pse e kanë dhënë. Për Italie, Po prej Italie, atë kanë ardhur lek prej Italie. O, se di unë ku i kanë ardhur, mi kishu me PayPal o vlla, po mi ke dhënë për respekt se kam dalë prej burgut. Ej, u shiva rob juve kalamajve, u dhive, u dhive, si ja u shiva motra. Rreni ashtu shiva rob. Pjella ropsha. O dhive, o dhive, çka ka më dhive këto, çka, a të më ka vu litarin fyt ky mua. Të bë ma betin as, kalamaj të këqij, pjellë ropsha të vegjël. Ti mi ke dhënë mu se kam dalë prej burgut, ke thënë jam të ta dhënë, a kupton për respekt, ti ke një mu lloj njerëz, ke dalë prej burgut, ka ardhur keq. A është ashtu? Nuk është ashtu. Po What? qysh është? E kuj kam ra, kuj u për kuja? What? Po qysh më thuj ti mu qysh është, para se pa lem çështë What? sigurat ha. Rri herë për burri sekondë, bandit, mos pasi kalama, si 25 vjeç i shif sharap, dhe jam 31, po kam po 12 vjet Po burg. kari, po Rri ka se dalë ka ja nga fut tjera, karin më shpu. kari. Po mirë më po se ky mund të ajo që du se më ke tarë me plan o bish. Ka ardhur edhe me plan ky, ku piu se çfarë plani ka ky, se po është farikaristi. Ja, nuk Në rregull. në në me me A pra, unë e kam deklaru vetë, më kanë se kisha thonë, ose më ka thonë kaq lek ky. A ku mos kisha hap farë mua bleti, më ka thonë 23.000 euro, mi ka thonë, mi ka shu herë, kaq i herë, aq dy herëshe. Mi ka thonë si ka ardhur keq se kam dalë prej burgut. Edhe Viktori ka një kasaj, ka thonë thuj Viktorit, po pa të mundësi, kam thonë po të unë, ti fole, i kam fol Viktorit, Viktori ka thonë se shaj ma. A është ashtu ma beti? Zoti kryeministër Didi, a ka mundësi më na shpjegu përse Ah. ka marrë 23.000 euro të lutem? Jo ta shiti mu thu ç'a dush, po ti në qoftë se ti ke më E, rrejt, ba- atëherë unë kam u bëj keq me ty. Bandit, a? Në qoftë se ti rren, ti ke mu bo, kam u bë unë i keq me ty, se që shtu është e vërteta. Mi ki dhon, ki thonë për Viktorin mos më hyj me më shajt, me më basa të më shajt, kam hyj kam thonë Viktorit mos e shaj. Kam thonë nuk Po ku shaj ja më, kari ki për thonë tjetër Viktorin, si ta po, lek se ki dalë prej burgut. Çka e ka fol ti? Ku ja kari për Viktorin? Viktorit ja shi rob pjell ky më burr. Ti, Okej, ai- më ai- okej, se ti nëse a ke të kërkoj pi- për a ke kërkën, a se ke ti të ke pi parë o laki, a bish. ke të pi raki? Kush? Mu do që ishe të pi një lang, jo alkohol. Jo, jo, nuk pi as i dhej langu në vlla, unë jam unë jam mesull, unë as pi as duhan, vetëm ujë e kafe piju në Florin. Vetëm po ma hedhën got pa di gjë. A e ke a e ke ndru numrin e telefonit a? O Kris, o Kris, ndre, e o Kris, ta jesh këtu. Hiqe u shtë në shiva koment, hiqe u shiva motrat. Hiqe koment, si u shiva familjen. Ma, ma, ma. Hiqe koment, bllokojo komplet. A e ke Fal. ndru numrin e telefonit a? Jo, se, e kam ndru atë, se kam mo, atë shqipnis. Ani, çona, çona numrin e ri. Sa që jo numrin e ri. Se ma lypi edhe unë se di e ka ka lypi për se di. Tash, qa ki me fol, fol që tu, mu mos më zirë të më zirë mu këtë muhabet e kohë, se ti mund thush kam dhënë 23.000 euro i ke vra filonin. A kupton? Ti mund thush ç'a dush, po vërtet që shtu akon. E unë e kam thonë vetë, se ti s'm ke thonë mua o bish. Ti s'm ke thonë mua, kupton? Me i gjo për shembull, nëse po të jep çto lek, a ku di gjë unë edhe kema kam ata përnem. Unë thjesht e përnem a vetë. S'ke përnem gjë deri më sot di. Mi ke lënë vëlla se ke, i ke lënë lloj njëri, më dhe edhe mu ta rujt zoti familjen, ta priv zoti marr gjithë jetën, e ta di se të motrat. Ke bë shumë mirë në TikTok. Rob të motrat këtë kanë shku bam vetëm të shikoj djalë që tu se kam dalë prej burgut, jam djalë i vujtëm, edhe jam djalë i drejtë, të shikoj që tu ta di zoti. Të shikoj të tjerë, të rob të motrat ta di zoti hiç, ta ta them çtu. E ka bën si As një si ditë lloj zoti, kjo jo fire. E ka bën ka A? e ka bën për mm, arsye personale kisha Nuk e gjë. di se ky ka nimu, jo se ky ka nimu edhe njerëz s'mundën, me thënë drejtë. Ne ne se ne mos ne jam- njerëz të smuren disha tjetër, po flasim për ju, Po. si ju ka dhënë lek juve. Mirë vëlla, ky ka dhënë, ky ka dhënë, i ka dhënë për punë të veta, unë për veten shoku mi ka dhënë, çato e kam dalë vetë e kam thënë se më ka dhënë që kaq lek. Nuk ti kom dhënë unë, ti kom çu lek që njerëzit kanë dashur me ti çu. Nuk e di, po mu më ka ardhur prej teje, se kush mi ka dhënë respekt, unë prej teje ty ta di faleminderit. Gjithsesi o Sam të rrit zoti, unë s'më bën me hyn bëj bë show sena, kupton? Ta priv zoti marr o zoti inshallah ta Po si gjithë s'po du me fol, s'po du me folur në këtu. Çoma numrin e telefonit. Parshin gjithë njerët në këtë jetë, kur mos pafsh keq me sy, o zot u bafsh 100 vjeç, e Shqip tu sa ma shtofshin atë shumë. lek, i rujt zoti çka ke për zemër, për meje respekt, s'kam asnjë gjë me ty, kush ka me mua vlla, të vina, kupton, unë që të unë keni tanë ditën tek punë, unë s'kam çka me hupa vlla. Unë a kupton kam lënë sy fëmijë, kam vujt, e deri që të mosh 31 vjeç gati jam me thinja, kam hyrë në burg fëmijë, pa thinja, pa mjekër, jam bë me thinja, me mjekër, e nuk më intereson ish, që tash kam dalë prej burgu 3 muaj kam. Edhe Me inshallah, mjekër jam hala Zoti- në burg si se kish jam jashtë. As ma kar, as për guq, as për pjell motrë, ja u qi motrën në pjell, shkoj e gjej një hekër, si i kam ja 2000 euro, e blej ja u qi motrën në pjell tek pull, ju shkoj ja u qi motrën në birë pjellit, kush do që t'jetë. Unë o shoku nuk pëlqen fama shumë mu. Mu më pëlqen me kon mirë me njerëzit, me pas një sam, një shok të mirë, një bandit i dikan. A kupton me kalu bukur me e pi kafe me ta, mu ndje mirë, s'më shijon mua kupton me pas lek shumë gjana, ku di gjon, se un kam le fukara, Kalo fukara të vdes. personale afare, se kjo të bon shaka, mos e kalo personale. Jo, jo, po se tha Sami, ma tha këtë çka ka ki besimi Ara, Gucci, kjo se ka unë bosh- E kam futur në live se më ka ardhur keq. Ara, ka Unë bosh kam thënë shaka, qysh në se burg, edhe e ke djerë Kam vetë. thënë njerëz në burg, se njerëz më kanë respektuar, më kanë qenë me lek, më kanë thënë mos e fut atë varikar se asnjë se ka fut. Unë kam e kam pas objektiv se më kanë thënë këtë dhe kur kam dalë mos e fut, e kam fut në live, pa ishte djalë legjend, e kam fut prapë edhe çto kohët e fundit, kam bë mu, kam marrë në Barcelonë, kam marrë në Barcelonë. Okej. Hajde merr kaq, ku më ke, këtu më ke. Ke, Gjik, ke, se në Paris. ke respekt afare, le kryeministrin ditë të flasin tash, të marrin fjalimin. Se është punë kryeministri, tash do foli unë, respekt se kjo është mosh kalu babën tem, në është ose mosha babës tem, respekt, po ku janë sa gjona me folën do foli vëlla se unë s'pys babën tem rrëpte motrat. Ka një kohë, një vit, ka 20 vite se vu me mu, ka një jetë edhe nëna eme e si pys. I tha mos më bini ma telefon as mos më shkruani. Po puna është, jo me më thonë mu Gucci, a kupton se s'më haleshi mu për Gucci. Do të më e kuptu tash një do sene. Unë e hina me të veta, kina e hell me mua me Aronin. Jo, as i has kam, as me ty, as me Aronin. Me Aronin jam bujqni tanë jetën, kam respekt Po, madh. bëj muhabeti. Ai do kuptu ti m'ki respektu, ta rujt zoti familjen, s'kam asnjë gjë. As i sen s'kam, a kupton, unë jam në hallat e mia, vëlla, kam problemet e mia. Nuk di gjë se s'duhet me dal me hy me fol tu, se me hy me fol tu, a kupton njerëzit që ka ish duan bëjnë screen record a gjona. E di mos i si ashtu, pak më u shpreh këtu direkt Po, po. ta bëjnë të madhe. Unë kam hallat e mia, vëlla, a kupton, jam sikletet e mia, nuk di gjë ku kam kryer. U kryu, Për kryu. mirë je i respektuar, a kupton? Faleminderit se më keni mu, ta rujt zoti familjen. S'po të kërkoj, po të them atje e pa më nimon, më bë si pidh ropsha si bëjnë ta, apo ma blej shtëpi, apo ma blej një kar, apo ma blej një blë. Numrin ta çojon pa marak. A kupton më Roni, kam qenë në shtëpi, e kam shojt për i tjerëve, ja qifsha motra se shumicën e shqiptarëve për i tjerëve e kam shojt kam qenë në burg, kam qenë i ngarkuar psikologjikisht, kam bë gabimet e mia, e kam shojt Aronin, a burr më ka fal. A Jo, kupton ka jam s'ta ka njeri pas si nuku, tjetër. s'ta ka pas nuku shkuar me në krye afare ku ke shajt, ha? Fiks. Jo, jo, po kam bë gabim, thash, kush ma Okej, ka po mos thua, thujmë ka edhe ty. më edhe më mreo shoku jam. Ty kom bën Se gabim. Ka jon takon. Se që saj di Se vetë kam gangër byth, ashtë si puna pijes, kam pi thu ti, e ku të gabi policia më falë se pive, ke pi për qefin tatë, jo mi bë dam tjetri, s'ka taksira tjetri. Bandit Aron, shifemi, ciao. Aj, të rujtë zoti. Na shë sa seriozon o kar, se i ka i ka marrë shishet e vojnë, duhet, i ka porosit shishet tjera. Ale na kur varikan, kja qi motën në burë, tashi. O bisha, ku t'ju qa objektivi ka ardhe, thot kam nën lek për si gja. Tu bëjnë screen record njerëz kujtojnë se unë kam bë gjujtje, ku A ti do unë a vrasë do a për do të. të thon drejtën e bish, për sa ka vallai. Ah. Jo të mota për me me bë me ta me u tall pak rrot. Sa tjetër. Mu ta me Më mua. më bën shaka me hap një skem, po ro. A gjambër bisha, O, do të bandit. mu ka respektuar plak. O, bandit. 23000 euro sot më jep vëllai mi pas. O bandit, e, që të thonë, për zotin tonë fare fisi s'ti bën 23.000 euro, mua s'ty. Po jo mër bishë, s'ka njeru O, një bandit, njës të fisi, është- them s'ka një mu. është- Është e drejtë si mas teje, për shembull, masi hash bukën me i përmys kupën, se njashtu i Ora më të më fal o kusha veç një minutë. Or ju më të shima si më thoni mua nga trastar kari, or pidh rop shon TikTok e me tall karin se po ju shi rop. Ma mu kari. Hapi koment, hapi Është e koment. drejtë o bandit. E rop shira mu të rëni jorti, unë kom marrë të me tall karin, fus kuja, bëj shat më shot kari, e pidh rop, s'kom marrë të për burri mirë. As për Po burri. ti janë sa gjëra se ka të harrona më bisë, unë e di se ke qef se edhe unë çat gjë kam, se unë e di se ti më do fort e s'më hedh për këto, por a kupton se ti si e djalë që shitesh me lekër, jo. Ka shanse, Se për çat po. fytyrë rron. Ai do kuptu, po puna është se janë sa gjëra se vinë ka njerëz me objektive, nuk i dihet, pra ne të thosh leni herë mos O fol brother, plak. gjë, gjë tani Se s'ja si problemi. gjithë Se shoku- iku Sami dhe po ta shef me kon Sami këtu rop të motra me bosh më. O bro, ai ti ka unë. Jo, se nuk është një i keq, se Sami Ora, ka një mu gjithë gjë pak, shqiptarët. kusha, gjë pak, Ai ka kusha, një mu gjë për pak, famë, gjë ai pak. ka një mu pa famë, nuk e di Flasim me shumë, radhë. po ka një valla. mu shumë njerëz. Flasim me radhë valla. Sami ja ka dhënë 23000 euro, kush ja ka dhënë për respekt, s'ka nevojë mu përmend më ata lek. Ai nuk e Okej. ka përmend më shok. ai E se nuk e ka shok. përmend, nuk e ka përmend si Po burrat. si ka për ne, ka për ne Po mu. as ti, as ti, Hapi s'ke- koment, okay. as ti s'ke pse ndosh në sa e dra një gjë. Kar si del nga vetja, fol budallishe. Ti ka dhënë valla, faleminderit shëndet valla, çao mirë pafshim, nuk e nuk e shanuar në pozitë vështirë o fajer. Edhe e ka personale valla. Pse e ka personale valla? Ti ka bën dhuratë valla, dia për faleminderit, mos e shaj o bishë, nuk shkon me e shaj, shëndetin o bish. Respektoj me sa ke mundësi edhe mirë pafshim, mos u dhon ciklet. Qa ke si ndosh ciklet, këce, bam bam. Ai tha për policin, ai tha për policin e Ika, ika, tjerë. ika, ika.